shënuarit qytetarë, mirë se u të buëm këtu për të protestuar për drejtat tona që po na mohohen për vite me radhë nga pushteti malazes. Por para se të fillojmë protestën, ju ftoj të gjithve që të mbajmë një minutë heshtje për dy humbjet e mëdha që pat malësia këto ditë, njëra këtu dhe tjetra në diasporë. Pra të mbajmë një minutë heshtje për Damir Gjokaj dhe Kristofer Junçaj. Po shoshin e në paqë, familje u lashë zoti ki vetë me qenërua, dhe rastet tila mos u përsrit që në manë malësin tonë, as këtu dhe as në diasporë. Të nderuar zonja dhe zotrin, qytetarë dhe qytetare të malësis, nxënës dhe student të dashtur, sot jemi të buar në këtë vend për të protestuar në mënyrë pasësore për padrejtësit që po bëhen në dëm të qytetarëve të kësaj tregë. Zhvillimet e fundit në Maltëzi na detyruan që të ngrisim zërin si populli më pa dëshiruar i këtij shteti sipas sondrazheve që ata veti kanë realizuar. Të ngrisim zërin për vetë qeverisjen lokale e cila që nga fillimi i pluralizmit politik na mohohet duke shkelur çdo normë ndërkombëtare dhe duke cenuar edhe të ashtequrën demokraci në këtë vend. 24 vjet në parlamentin e Malitzi janë bërë kërkesat të ndryshme nga deputetet shqiptar të cilët kanë kërkuar realizimin e të drejtave të shqiptarve në Maltëzi, por të cilat kanë ranë në vesh të shurdhër. Në shenjë proteste, Forumi Demokratik edhe njëherë rekomandon bojkotimin e institucioneve shtetërore deri në realizimin e kërkesave tona legjitime, sepse e shohim si mënyrë të vetme të realizimit të kërkesave tona, me qenë se çdo mënyrë tjetër demokratike dështoi. Ne nuk kërkojmë asgjë që është e paligjshme. Të drejtat themelore të njerëzit bëjnë kur themelin e çdo shteti demokratik. Mos respektimi i tyre dëshmon mungesën absolute të demokracisë në këtë vend. Komuna është e drejtë që nuk diskriminon, e drejtë që shkon për te i liris individuale për të patur një qasje më të mirë urbane. Komuna është në njërë për të ndryshuar veten duke ndryshuar vendbanimin dhe mënyrën e jetesës. Komuna është përfshirëse dhe jo përjashtuese, si në vendim marje, ashtu edhe në zhvillimin e metë. Banorit i garantohet pjesëmarrja, ndërkohë që në mirat publike i garantohet parazia. Fundi i vitit 2013 krijoi vazhdimsinë e problemeve në vendin tonë, po Gorica zyrtare vazhdon eksperimentet politike duke luajtur me fatin dhe territorin e Malësisë dhe qenien e saj në përgjithësi. Kemi mbetur të papërfaqësuar. Ata që votuan morën postet qeveritare dhe harruan votuesin. Kjo gjë që bëri Federia e përkrahur nga lidhja demokratike Dega e Malësisë të dalë në protest, ne nuk do të lejojmë që shqiptarët në Maltëzi të përdoren si sklav. Komuna urbane e Tuzit është dëshmi e gjallë e ignorancës, e mosmirnjohjes, e kestrajtimit, e poshtrimit që bën politika e partisë në pushtet kundër shqiptarëve në këtë tregë. Marrëveshja, për të cilën u fol sipërfaqësisht, por shumë pak në esencë, nuk është asgjë tjetër, vetëm një kurth i kurdisur nga pushteti kriminal që udhëheqet nga kryekrimineli Milo Djukanovic. Ai donte të na fuste në një qërë sokat në të cilën u futën përfaqësuesit e disa subjekteve shqiptare. Ne nuk pranojmë kurrë dhe do t'i kundërshtojmë deri në fund eksperimentet të cilat cenojnë tërsinë territoriale të Malësisë. Ne vazhdojmë ta konsiderojmë komunën si çelësin e vetëm të zgjidhjes së problemeve tona. Procesi i decentralizimit të pushtetit nuk ka arritur as nivelet minimale të kërkuara
nga instrumentet juridike ndërkombëtare dhe nga bashkësia ndërkombëtare. Ky është një mësim i mirë që nëse ne nuk e ngrisim zërin për padrejtësitë tona, atëherë askush tjetër nuk do të kujdeset për ne. Thjesht do të konsiderohemi të paaft për të kërkuar atë që na takon. Problemet tona nuk janë vetëm në këtë tren, që është e banuar kryesisht me shqiptarë, por edhe në vende të tjera si Ulqini, Plava, Gucia, Tivari dhe Rëzhaja e të tjera. Ne duam të ndihmojmë këtë shtet, por ne kërkojmë që të jemi partner të barabartë dhe asnjëherë servil dhe sklav. Mali i Zi do të integrohet në BE, vetëm atëherë kur të respektojë drejtat e popullit shqiptar në Maltezi dhe të gjithë qytetarëve të tjerë. Ne nuk pranojmë kompromis për të drejtat tona të garantuara me ligj. Ne e kuptojmë të iskajshmërinë dhe skamjen që është prolluar në këtë vend si mungese investimeve. Kjo për shkak të mosbesimit që krijohet nga mungesa e komunës e Malsis, në njërën anë dhe vullnetit politik në anën tjetër. Politika antishqiptare për të asimiluar këtë tredhë me zithate nga kjo protest si FDI-a, po ashtu dhe Lilla Demokratike dhe e Malsis dalin me këto kërkesa për përfaqësuesit tanë dhe qytetarët e kësaj tredhë. Një, anulimin e gjitha marrëveshjeve që cenojnë tërësinë territoriale dhe humbin emrin e Malsis. Unifikimin e gjitha zërave për të drejtuar këtë vend dhe këtë popull në rrugën e sigurt, në ardhmen dhe në të mirën e vetë. Zbatimin e kërkesave për themelimin e komunës me qendër në Tus dhe ngritjen e popullit në demonstrata të vazhdueshme, të një pasnjëshme deri në realizimin e objektivave kryesore që është komuna e Malsis. Përshëndes të gjithë ju që keni ardhur pjesë, që keni marrë pjesë këtu sot në këtë protest, në veçanti përshëndes përfaqësuesit nga kufini tjetër, por kufinin mbrenda kufive natyrore të Shqipërisë, zotin Sytkin Drecaj, ish nën prefekti i Malsisë Madhe, sot drejtori i bujqësisë. Përshëndes vllaznit tanë që kanë ardhur nga Plava, përfaqësuesit e Lilës Demokratike Dega e Malsisë, Dega e Plavës, zotin Bujar Hasan Gjekaj, dhe përfaqësuesit e shoqatës Alpet Shqiptare. Mbas këtij zërit mbrojtës, i cili u artikulua nga Forumi Demokratik dhe u lexua nga unë, ju ftoj të gjithë së bashku të dalim në rrugë në anën tjetër dhe të vazhdojmë deri përpara komunet, ku kemi një performancë të ideuar nga FDI-a dhe bashkëpërkrasi ynë Lilla Demokratike në Maltezi, që këtë institucion sonte, sot na do të adrymë me ferra, sepse ne kërkojmë komunë si gjitha komunët tjera, asë ma pak e asë ma shumë se që kanë gjithë qytetarë tjerë në Maltezi. Ju faleminderit. Patriota, aplaudi, aplaudi. Eu estou vindo.